Viteve të fundit për qarkun Kukës, sa i përket zonave të mbrojtura, është treguar më tepër interes nga turistët. Më shumë se gjysma e tyre janë të huaj, sidomos vizitorë të vendeve europiane. Drejtori i administrimit të zonave të mbrojtura në Kukës, Lefter Gjana, tha në një intervistë për emisionin Mirëmëngjesi Shqipëri se zonat e mbrojtura zën një sipërfaqe të konsiderueshme të qarkut Kukës, ndërsa pikat tërheqëse janë të shumta. Një ndërto është shtegu i ngjyrave. Ndonse i zbuluar viteve të fundit, ka interes të shtuar ku edhe promovimi i këtij shtegu në rrjetet sociale ka ndihmuar dhe nxitur turistët për ta vizituar. Qarku i Kukësit është për sa i përket sipërfaqes së zonave të mbrojtura ka rreth 32% të sipërfaqes së territorit ose 75.850 hektar sipërfaqes zonave të mbrojtura. Ne administrojmë tre parqe: parkun Korap Koritnik, parkun kombëtar të Alpeve të Shqipërisë si dhe parkun natyror Munell. Këto tre parqe zënë një rol të rëndësishëm për sa i përket zhvillimit të turizmit dhe habitateve që ata mbartin, si dhe shtigjeve turistike që kanë. Janë sipërfaqe që kanë atraksionet më të bukura turistike dhe vizitojnë shumë nga vizitorët. Nëse i përmendim më konkretisht pjesën e atraksioneve turistike, cilat janë? Atraksionet turistike, me thënë të drejtën, të tre parqet zënë një rol të rëndësishëm, po më shumë frekuentohet Parku i Alpeve që përmban Valbonën, pjesën e lumit të Gashit, si dhe pjesën e bjergëve të Sulvicës dhe Dobërdolit. Shtegu më i frekuentuar turistik është pjesa e Valbonë Theth, që është një ndër atraksionet më të vizituara, përsa i përket Parku të Alpeve, shtregu Dragobi i Grike Motinës, Dragobi i Valbonë, pra Parku i Alpeve ka njësër shtigje që vizitohen ka vizitorë. Përsa i përket parkut natyror Korap Koritnik, edhe këtu kemi atraksione mjaft të vizitueshme nga vizitorët. Ne mund përmendim shtegun e ngjyrave që ishte një ndër atraksionet më të vizituara përsa i përket vitit që kaloi. Kemi shtegun Brekin Gjallic ose Shkalla Keqe Gjallic, shtegun Zbinec, Qafe Zbinecit Belde Koritnik, pra edhe parku natyror Korap Koritnik ka një sër vendes që mund të vizitohen dhe frekuentohen nga vizitorët. Tek pjesa e shtegut të ngjyrave që rezultoi më i vizituar edhe një vit më parë, kur është sezoni tamam i shtegut të ngjyrave dhe çfarë gjendet në atë shteg? Pse e duan kaq shumë vizitorët? Është një shteg i zbuluar rishtazi dhe i vizituar rishtazi më tepër apo jo? Shtegu i ngjyrave shtrihet në pllajën e kullotave subalpine dhe alpine të parkut natyror Korap Koritnik, që fillon nga liçeni i Kallabakut, Maja Kallabakut dhe zbret deri në fshatin Grikçaj. E gjithë pjesa e territorit të këtij shtegu shtrihet nga kullotat alpine, siç e thash, dhe mbart një sër llojesh floristike që kanë interes për vendin dhe për vizitorët. Bëhet më i frekuentuar sepse në periudhën qershor korrik aty lulzojnë lule dhe ka marrë edhe emrin shtegu i ngjyrave për shkak të shumëllojshmërisë së luleve që mbartën në shteg. Kush janë vizitorët që më tepër kërkojnë të vinë? Flasim edhe për të huajt më tepër. Vizitorët janë edhe të huajt edhe vendas, nga monitorimi që ne bëjmë vazhdimisht dhe informacionet që marrim si nga guidat turistike dhe nga bujtinat, vizitorët janë edhe të vendeve ballkanike, të Europës, më shumë janë gjerman dhe çek, por kemi edhe vizitorë shqiptarë që janë vizitorë ditorë, siç i quajmë ne, që shkojnë për një pushim dhe kthehen. Në fakt shtegu i ngjyrave dhe në përgjithësi edhe zonat e tjera të mbrojtura po promovohen shumë edhe në rrjetet sociale. Sa ka ndihmuar që të gjenden më kollaj këto pika turistike edhe të ketë më tepër interes për to? Promovimi ka luajt një rol shumë të rëndësishëm, sidomos promovimi në rrjetet sociale që është bërë shtegu të ngjyrave. Kjo ka bërë që shumë vizitorë ta frekuentojnë dhe vinë ta vizitojnë për parë bukuritë që ka ky shteg, po jo vetëm ky shteg, por gjithë qarku i Kukësit ka bukuritë që duhet vizitohet nga vizitorët. Mbetëm sërish tek shtegu i ngjyrave, por ne kemi shumë komente që kanë kuriozitet ato kuajt, të kujt janë, të banorëve, nga mblidhen edhe kanë atë lloj performancë më pas që vrapojnë ikin. Janë kuajt që
lëshohen nga banor dhe janë grumbulluar dhe japin atë performans. Mbi 250.000 turist vizituan zonat e mbrojtura në qarkun Kukës për gjatë vitit 2023. Viti sukseshëm krahasuar me vite pararendëse. Me rëndësim betet marrja informacioneve të duhura për para eksplorimit të terreneve, pasi hasen vështirësi duke pësuar aksidente. Kjo ndodh më tepër me grupet e turistëve të huaj. Mundësit për informim janë të ndryshme. Vitit 2023, si ka rezultuar për Kuksin, për të gjithë sektorin e turizmit edhe për gjithë zonat e mbrojtura, pika turistika? Viti 2023 ka qenë një vit i sukseshëm për sa i përket vizitorëve dhe vendit tonë që është vizituar. Qarkun e Kuksit e kanë vizituar rreth 250.000 vizitorë, për sa i përket zonave të mbrojtura, se ne këto bëjmë monitorimin e vizitorëve në këto zona. Pikat me interes, si që thash, ishin pika, sepse qarku i Kuksit ka atrakcione turistike me majat larta, si që është pjesë e Valbonës dhe Alpeve, por edhe pjesë e Koritnikut e Gjallicës e gjithë pelgu i parkut natyror Korab Koritnik e bën mjaft tërheqës. Kohët e fundit vjet trendi dhe interesi vizitorve që po vizitojnë Alpet e Shqipërisë dhe terrenet malore si terrene sportive dhe hiking, dhe kjo e bën me interes për vizitorët që të vinë dhe të shijojnë bukuritë natyrore që ka qarku i Kuksit. Sa të pajisur janë me informacion në vizitorët turistët, a kanë vende ku mund të marrë informacionin e duhur edhe të mos ketë raste incidentesh, aksidentesh, sepse një vit më parë ka patur disa raste të tilla, pse ndodhin kryesisht? Raste sporadike që ndodhin, që i patëm edhe vitin e kaluar, janë sepse shumë vizitor nuk marrin informacionin e duhur mbi shtigjet që vizitojnë. I vetmi informacion që mund të merret është edhe administrata rajonale e zonave të mbrojtura, që ka një database shtigjesh me informacion të botshëm që mund t'ju ofrojë vizitorëve. Kurse pjesa tjetër janë të udhëhequr nga guidat lokale ose guidat kombëtare që udhëhecin grupe turistike, të cilat i shoqërojnë vizitorët në shtigjet dhe destinacionet e preferuara. Ajo që do bëja thirrje unë që të vizitohet qarku i Kuksit dhe të merret një informacion nëse nuk ka guid lokale, të merret informacionin pranë zyrave tona mbi rrezikshmërinë që paraqet çdo lloj shtegu. Edhe viti 2024 ka nisur i mbar në gati 5 muajit e parë të tij dhe pritet të tejkalohet suksesi i vitit 2023, më shumë bujtina, shërbime dhe destinacione. Edhe ky vit ka nisur i mbar për sa i përket sezonit turistik, po ta krahasoj me një vit më parë, kemi një rritje afërsisht rreth 12% të vizitorëve, më shumë se vitin e kaluar. Trendi i lëvizjeve mbeten po të njëjtat destinacione që kanë qenë edhe vitin që kaloi. Preferencë më e madhe ngelet parku i Alpeve që është me shtegun Valbon Theth, si dhe pjesa tjetër e destinacioneve që përmendëm më sipër. Ndërkohë pritshmëritë për të gjithë vitin janë më të larta apo jo? Po, pritshmëritë edhe këtë vit pritet një sezon i mirë turistik ku shpresojmë në një rritje të madhe të vizitorëve për shkak se duke parë trendin dhe periudhën deri tani që kanë vizituar vendin tonë dhe kryesisht qarkun e Kuksit, kemi një rritje dhe besoj se edhe vazhdueshmëria për pjesën e tjetër do jetë se e njëjtë. Flora dhe fauna janë tjetër pasuri në qarkun Kukës. Këtu mund të përmendim tulipanin shqiptar, që gjendet vetëm në zonën e Surrojt në Kukës, unik në llojin e tij dhe që tërheq turistët apo edhe grupe studiuesish. Zonat e mbrojtura administrohen dhe ruhen nga administrata rajonale e zonave të mbrojtura në bashkëpunim me komitetin dhe organet e tjera ligjzbatuese. Për sa i përket numrit të faunës së egër, rajon nuk shqetësohet, domethënë kemi një rritje të numrit. Ne aktualisht merremi me evidentimin e llojeve dhe monitorimin e llojeve të faunës. Gradualisht jemi në një proces që do shkojmë drejt një hapi tjetër që është edhe ai numërimit të faunës. Po konkretisht ne merremi vetëm me evidentimin e llojeve dhe prezencën e tyre që ndodhen në zonë. Nëse pyesim për shifra, ne nuk mund t'i kemi ato apo jo? Jo për shifra. Po për lloje? Llojet i kemi, ne bëjmë kryesisht në zonën e Korab Koritnikut dhe Alpën. Janë pothuajse shumica e pjesëve të gjitarëve që kemi një shumë lëshmëri të llojeve, të cilat për efekt të monitorimit të vazhdueshëm i mbajmë në një database që i hedhim online. Ndërkohë, kush për cilin gjitar mund të themi që mund të jetë edhe në zhdukje, që ka kërkon më shumë vëmendje? Më shumë vëmendje dhe është në monitorim të vazhdueshëm është edhe Riçebulli i Ballkanit, ku vitin që kaloi ishte edhe prezencë dhe u filmua edhe në pjesën e parkut Korab Koritnik. Ai para sa vitesh është filmuar vetëm në parkun e Monellës, kurse tani gjendet edhe në pjesën e parkut natyror Korab Koritnik. Diçka të veçantë si në florë dhe në faunë, a ka në Kukës që nuk gjendet tjetër kund në vend?
Për sa i përket florës, në Kukës, siç e dini edhe ju, gjendet edhe tulipani shqiptar, tulipa albaninka, e cila është në zonën e Surojt, ku vitin që shkoi në mars të vitit 2023 u shpall dhe monument natyre që po monitorohet dhe mbrohet nga administrata jonë. Pjesa e faunës është rriqe e bëthi, po gjendet edhe në vendet tjera, kurse pjesa tjetër e faunës është edhe në vendet të tjera të Shqipërisë dhe zonat të mbrojtura. Tulipani shqiptar ka nevojë për përkujdesje, është në kushte të mira mbrojtëse, ruajtëse? Ne para ca ditësh kemi bërë me administratën tonë një monitorim, është në kushte mbrojtëse, më shumë dhënje status të mbrojtjes së zonës për aktivitetet minerale dhe aktivitetet ekonomike që mund të kërcënohet, por është në kushte optimale zhvillimi, në kushte natyrale. Ka interes për të ardhur ta vizituar, për ta parë tulipanin nga afër. Pse është unik? Është unik sepse në listën e tulipanëve botërore janë shtuar, domethënë, në gjithë botën u nishin 113 tulipan. Tani janë shtuar listës botërore të tulipanëve, tulipa albanika që ndodhet vetëm në Shqipëri, është i vetmi lloj dhe ka shkuar në numrin 114 tulipan. Është unik sepse gjendet vetëm në Shqipëri dhe është vetëm në rajonin e Kukësit, domethënë në zonën siç e tham. Dhe nuk gjendet nga ngjira dhe nga pamja dhe si nga përbërja ADN-s. Detyra parësore e drejtorisë së zonave të mbrojtura është pikërisht mbrojtja e tyre, plotësimi i sinjalistikës në shtigje, ruajtja e habitatit e të tjerë, por nga ana tjetër, edhe përkujdesja për mbarvajtjen e turistëve nuk mbetet mbrapa. Vit pas viti, zonat e mbrojtura në qarkun Kukës kanë shënuar rritje të numrit të turistëve me 20%.